Kjo është zëria juaj. Godinës së demokracisë në vend nuk i vjet zjarri, zoti Shehu. Dakord? Nuk dhunohen deputetët, qofshin deputet të shumicës apo të opozitës. Akti i pengimit të ardhjes së deputetëve këtu në këtë sallë për të kryer detyrën, ju e dini shumë mirë që urdhrat jepen diku tjetër. Të gjithë deputetët që nuk janë përjashtuar janë të mirë se ardhur. Madje un kam dhe keqardhje për deputetët e opozitës që janë të përjashtuar, të cilët në urdhrat të paligjshëm nuk vinë të kryejnë detyrën e tyre, janë të penguar, janë të kushtozuar, janë të urdhëruar nga tjetër kush për mos të respektuar zgjedhjet dhe votën e tyre. Zoti Koçi ka fjalën dhe më pas Zoti Mediu. Zonja kryetare, faleminderit. Kjo që po ndodh nuk është mosbindje civile, kjo është përpjekje për luftë civile. Kjo nuk është një luftë kundër korrupsionit. Kjo nuk është luftë për të sulmuar PSD-n e bashkisë. Kjo është një luftë për të mbrojtur PSD-n e Sali Berishës. Kjo është një luftë për të mbrojtur korrupsionin. Kjo është një luftë për të sulmuar drejtësinë dhe spakun. Nuk ka lidhje fare me pastërtinë e politikës, me politikën e duarve të pastra. Kjo është politikë e duarve të pista, të opozitës. Kjo është një luftë kundër vetëm birokratëve të Shqipërisë. Çfarë është? Zonja Vokshi, mos shkoni. Zonja Vokshi, mos shkoni deputetit Koçi. Fushat në majtëse të natës. Ju po dhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. I ke gjë tjetër. Zonja Vokshi, të sigurisë lart. To duan luftë civile. Nuk janë për demokraci. Zonja Vokshi, largohuni nga aty. Ju të vesh vretjen. Rendi në parlament. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetin e shumicës. Zotin Koçi, nuk keni asnjë të drejtë, dhunoni deputet e kuvendit Shqipërisë, largohuni. Kështu që ne zonja Vokshi, largohuni prej aty. Nuk keni asnjë të drejtë të dhunoni deputetët e kuvendit Shqipërisë. Zoti Koçi është në të drejtën e tij të paraqes dhe të shpalos mendimet e tij, ashtu si deputetët e Pakicës sapo folën. Zonja Vokshi, uluni në vend. Uluni në vend, zonja Vokshi, uluni në vend. Vetëm sjellje prej gruaje nuk po bëni ju sot e s'keni bërë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit zoti Koçi. Zoti Mediu, keni fjalën.